Do të të them tre Wow. fjalë dhe dua të më bësh një mini freestyle me to. Dhe kemi përgatitur tre raunde për ty. Nisim me të parin direkt. Wow. Kjo është Po që është një sfidë. Je Hajde, gati let's go. apo s'je gati? Bring it on. Bring it on. Super. Bring it Hajde. on. Fjala e parë Lafazani, fjala e dytë lek, fjala e tretë parfum. Ti shkruaj. Lafazani, lek, Lek, parfum. parfum. Mhm. Okej. Okej. Ta bëjmë a capella, ta ulim pak bazën. Ja, po- po hi vet, po hi vet muzikë. Lafazan, lek. Mhm. Okay, let's go. One, two, one, two, one, two, microphone. Lafazan, ujë nxit në kazan, mos po djeg. O man, lek deri në tavan. Oh. Bam, beri, beri, bum, bam, bum, bam. Parfum nuk mban se është krejt natyral. Oh, Ej! Sa e bukur! Bravo, bravo Arbër. Tani raundi i dytë. Bëu gati. Je gati? Hajde. Super. Fjala e parë është industri. Okej. E dyta është alien Okej. dhe e treta është siklet. Siklet. Ky vetëm Kismet, siklet që nuk ka siklet. aq bukur sa e bëri. Siklet, siklet. Okej. Siklet ti mal më kuni kaptë në këtë industri Turbo folk bën ama ku e ki artistry S'jam i këtu i tën, jam i tjetër kajt Që ti më kajt, e me shajt, e me ngajt, e me bajt Rën, shkruaj lafazanin telefon Psikopat, kampion, alien që të viziton Oh, Furnizon, dhe në pension, qa po dën Ua, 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 Oh, na më la pa kënaqi. fjalë. Ua, më Tani kënaqi. për këtë raundin e tretë është më gati se ç'duhet Është besoj. më gati se ç'duhet. Pse? Ja, unë nxeva, unë nxeva. sepse do na bësh pak qefin ti neve tani, pse? sepse fjala e parë është Top Albania Radio. Fjala e dytë është Erma dhe fjala e tretë është Okej. David. Hajde, hajde, me si Okej, presim. shkojmë me një reptur për shëndetës, a? Unë këtë do ta bëj zile telefoni, po ta bësh më që ta dish. Okej, hajde po provojmë. Faleminderit që sonte më keni prit, fytyra po më shndrit në frekuencat e Shqipërisë. Erma, David, jeni të papar, jeni dy vet, ama dy të zeni venin në parë. Ju përshëndes pa stres, ju pres në Prishtinë, Top Albania Radio, ju kam në zemrën time. Sa e bukur ishte kjo, tamam për E, na ringtone, për kënaqe, zile po na telefoni. kënaqe.